Është vendi i parë në Europë me cilin Kina po ndërton një komunitet me të ardhmet e përbashkët. Kështu e përshkroi presidenti kinez Xi Jinping Serbin gjatë vizitës së tij sot në Beograd. Serbia dhe Kina e mbështesin fort njëra tjetrën në interesat dhe shqetësimet e përbashkëta dhe ne kemi një marrëdhënie të fortë politike që kontribon në këtë komunitet, tha Xi Jinping. Bashkë me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, ai nënshkroi një deklaratë për ngritjen e bashkëpunimit mes dy vendeve nga niveli partneritetit strategjik në ndërtimin e komunitetit të Serbisë dhe Kinës me një të ardhme të përbashkët në epokën e re. Ky është niveli më i lartë i bashkëpunimit mes dy vendeve, tha Vučić për mediat, pas një serie takimesh dypalëshe që zhvilloi me Xi Jinping.